presidiet ka marrë për këtë situatë me pasë që është përre dhe situatë për e afer dhe me pasë situatën e vlajtë tim, që është te jeti pa fajshëm i mshirën në burget e policisë Macedonës. Vlau ka qenë në shtëpia, po? Po, vlau jam ka qenë të shpia e migjës tem me kretë mi gjallarë dhe ato kanë dash me abo një kontrol, kanë hy dhe i kanë marrë gjithë aty, i kanë quna për stacione policore, i kanë dajt këtë familjarë të mi. Dhe preja, sot dhe preja se ditë, ajo është në burgën e Shutkës dhe po e mbajnë pa kur një farfaj. Dhe kisha pas dëshirë para kamerave dhe t'ju them se apeloj ndaj gjithë institucioneve të Macedonisë, Ivanovit, presidentit të Macedonisë, po ashtu, unë si prezentues i Macedonisë, apeloj që ti ndihmojnë atyre që janë pa fajshëm, ti lirojnë sa më shpejt për burgit dhe edhe sidomos vllavin tim, që është te jeti pa fajshëm dhe po mbahet peng pa kur një farë arsye.